Mirë, jemi këtu në studio dashumiq, vjojmë të mbetemi në pjesën e dytë e misionit Mirë Mëngjes Shqipëri për të vjuar tashmë me të tjera tema, ku do të flasim për Federatën Shqiptare të Gruas për Paqe, e cila organizon konkursin e të folurit në publik Familja që dua titullohet. Për të njohur më tepër me këto detaj, do të kemi mundësi të jemi sot në studio me dy zonja, me Irida Shkoza, sekretare e Federatës Shqiptare e Gruas për Paqe dhe Katerina Minollari, e cila është presidente e federatës. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjetëm. Sigurisht që kur flasim për kurset të tilla gjithnjë zgjojnë interesin edhe kureshtjen e publikut. Por çfarë është ky konkurs që organizohet? Atëre konkursi të folurit në publik, kësaj radhe vjen me temën Familja që dua, organizohet nga Federata Shqiptare e Gruas për Paqe Botërore dhe fton të gjithë të rinjt, djemt dhe vajzat nga mosha 17 deri në 35 vjeç për të qenë pjesë e këtij konkursi. Dhe aty të gjithë ata të cilët mendojnë se flasin bukur apo artikulohen bukur, janë janë të ftuar që të marrin pjesë. Edhe paralel në fakt edhe me këtë aktivitet ne do të kemi mundësi të njihemi pak edhe me Federatën e Gruas, me historikun dhe këtu do të referohemi në fakt presidentes zonjës Minollaris, që si është krijuar Federata e Gruas. Mëngjesi. Si fillimi në fakt ajo ka themel në Korën e Jugut, këtu në Shqipëri u themelua në vitin 95 dhe prej kësaj kohe është aktive. Këto vitet e fundit ne po marremi me shumë aktivitete më të rinj, sepse mendojmë që barazia gjinore dhe një shoqëri harmonike fillon me edukimin e të rinjve dhe duam të inkurajojmë ata të marrim një pjesë aktive në shoqëri dhe nëpërmjet këtij konkursi, sepse aftësia e folurit në publik është shumë e rëndësishme për secilin person, cili do që të ketë një farë ndikimi qoftë edhe në shoqërinë e vogël rreth kësaj ose këtij. Dhe ne mendojmë që na duhet një bashkëpunim të vërtet midis grave dhe burrave. Nuk jemi një organizat e feministe, mund të them, por mendojmë që duhet vërtet një bashkëpunim, mirë kuptim dhe vlerësim, dhe më thonë për të dyja palet. Dhe cili ka qenë qëllimi i krijimit? Dakord, Federatës Grave? Po. Dhe më thonë e para normalisht është vlerësimi i gruas dhe për t'i dhënë një vend kësaj të duhur në shoqëri, sepse ne mendojmë që gratë kanë disa aftësi të veçanta, dhe me thonë normalisht duke qenë edhe motrat, nëna, dhe me thonë ka një farë aftësie, mund t'i themi diplomatike në familje dhe në shoqëri me të afer, dhe ne duham që t'i inkurajim këto pjesë. Dhe besëm që kjo është vërtet e rëndësishme në kohën tonë për të shëruar, mund t'i themi dhe problemet të ndryshme. Qartë, për të rikthyer në fakt edhe njëherë tek tema e përzgjedhur për sa i përket edhe konkursit që organizohet Familja që dua. Pse kjo tema? Mendoni se është e rëndësishme në kohët që po flasim, pra do të marrë kuptim më tepër nga edhe problemet që kemi më së shumti kohët e fundit? Po, në fakt kemi zgjedhur temën Familja që dua, sikurse dëshirojmë të promovojmë vlerat e familjes. Ne në Shqipëri kemi vërtet vlera tradicionale të forta, por në vitet e fundit shikojmë që të rinjt japin më shumë fokus aspektit të karrierës, të zhvilluarit më shumë nga aspekti profesional, por duke lënë disi më anjan dhe pjesën e familjes që është vërtet shumë e rëndësishme, apo grupe të ndryshme të cilët janë formuar kohët e fundit si LGBT-ja, apo gjithashtu mediat, apo rrjetet sociale, të cilat po i çojnë në një fokus jo të duhur. Dhe për këtë arsye ne ndjejmë një urgjencë të madhe për të promovuar dhe për të rikthyer edhe një herë vlerave të familjes. Ne jemi mësuar që Federata Shqiptare e Paqes organizon workshopet të ndryshme, trajnimet të ndryshme, me fokus mesajet të rëndësishme se përket gjitha sferave të jetës. Sigurisht që pjesë kryesore dominuese e kësaj federate është edhe familja. Jo shpesh pra ka ndodhur që ne të përballemi nga kjo federate edhe me konkurse të tilla. Në çfarë faze është ka kaluar ky konkurs? Si do të organizohet? Po.
Konkursi, sikur se dhe ju e përmendët, ndahet në disa faze për momentin. Në këto momente jemi në fazën e parë, e cila është aplikimi dhe dorëzimi i temës, fjalimit që të rinjtë duhet të punojnë me temën familja që dua, duhet të aplikojnë dhe të dërgojnë materialin e tyre në website-in e faqes së federatës. Më pas, nga një juri e caktuar, aty do mblidhen të gjitha materialet dhe një pjesë të rinjve dhe cilët kualifikohen për të kaluar në një fazë interviste, për të parë edhe mënyrën e artikulimit, jo vetëm thjesht çfarë ato kanë krijuar, por edhe mënyrën e të komunikuarit. Nga kjo fazë, më pas, do të gjitha ata të cilët e superojnë intervistën me sukses, do kalojnë në trajnimin e të folurit në publik, ku aty do i mundësohet nga vetë federata, dhe në finale kalojnë 12 finalistë. Besoj, zonja Minollari, kjo nuk është hera e parë që organizohet një konkurs të tillë, nëse referohemi eksperiencave të mëparshme, si kanë shkuar këto fjalime në publik? Kjo në fakt është hera e katërt, dhe ne vazhdojmë sepse kemi parë që ke patur mjaft sukses, do më thonë e para gjithë të rinë që marrin pjesë dihen vërtet të inkurajuar, thonë që është një eksperiencë bukur, që kanë mësuar shumë, kanë marrë eksperiencë të njohuri të reja. Gjithashtu edhe për ne ishte një fakt një eksperiencë mjaft interesante, frymëzuese mund të them, sepse ne shohim vërtet një potencial shumë të madh tek të rinë, të i ndjejmë domethënë vlerën këtij aktiviteti dhe duam që t'i japim akoma më shumë një mundësi. Edhe ndërkohë zonja Minollari, teksa edhe eksperienca juaj ka treguar edhe një vëzhgim më të imtësishëm në realitetin shqiptar, si pjesë edhe si presidente e federatës. Në opinionin tuaj, si ka ndryshuar ndër vite për kaq sa ju e njihni realitetin shqiptar, rëndësia që ka gruaja dhe familja tradicionale shqiptare? Besoj që, okay, e para që gratë, besoj sot në Shqipëri kanë shumë hapësirë për të vepruar. Unë mbaj mend në fillim që kam ardhur pas me pak ky fenomen që gratë të vajzën është shumë të varuar dhe na vllai i madh të themi ç'a thot ky, ç'a thot babai dhe të tjerët. Mendoj që sot janë pak më të lira, mund t'i themi, ose ka më shumë mirë kuptim nga ana e familjes dhe vajzat arsimohen, dalin dhe ka më shumë liri. Nga ana tjetër, si që tha edhe Rida, ne duam që t'i theksojmë rëndësinë e familjes. Normalisht ne themi, okej, okay, karriera duke mirë shumë të rëndësishme dhe absolutisht nuk po themi jo kësaj, por mendojmë që është rëndësishme që njeriu të vlerësoj që familja ka një jetë shumë të rëndësishme në jetën tonë. Normalisht kjo është një vend ku ne kthehemi dhe mund të jem shumë e suksesshme në karrierë, por nëse kthem në shtëpinë boshe ose nuk më shkojnë mirë marrëdhënie brenda në familje, në fund e fundit nuk do jem një person i lumtur dhe i përmbushur, kështu që duam që ti edhe nga vjen mirë në fakt që edhe në optikën tuaj kanë ndryshuar gjërat, sepse sigurisht bën mirë të ndryshojnë për të mirën e të gjithë. Megjithatë, rikthehemi edhe një herë tek konkursi dhe tek faza përfundimtare, tek fituesit, nëse do të ketë, çfarë do të përfitojnë këta fitues, le të themi, të këtyre fjalimeve publike? Përveç çmimeve, të cilat janë 3 çmime të mëdha, çmimi i parë është $300, çmimi i dytë $200 dhe çmimi i tretë $100. Dhe për te eksperiencës të cilës ata do të marrin në këtë konkurs, ku edhe trajnimi të folurit në publik ofrohet nga vetë federata është falas, dhe nuk është se përfundon në gjithçka këtu. Të gjithë ata të cilët kanë marrë pjesë në këtë konkurs janë të ftuar të marrin trajnimin e Akademisë të Rinjve për Paqe. Po që nga me dollar, a do shkojnë? A mund të aplikohet akoma? Ka data? Jemi në 31 maj është... Si mund të aplikohet? Në faqen e website-it. E cila është? Federata e Gruas Shqiptare për Paqe. Federata e Gruas Shqiptare për Paqe. Një parukë ti. Po se është për gratë. Jo, nuk është vetëm për... Unë e vë për... Nuk besoj se është nevojshme. Tash ne jemi për një barazi dhe mendojmë është mirë ku kanë... Pra, edhe në këtë rast, pavarësisht se është Federata Shqiptare për gruan, mund të jenë të dyja gjinitë ose mund të jetë gjithë familja. Duam ta theksojmë këtë që është për të rinjt. Do të thotë edhe për vajzat, edhe për djemt. Po mirë, tani kë quani të rinj, nëse ka një moshë caktuar që vini kufijt apo jo? Po, deri në moshën 35 vjeç e kemi për këtë vit.
Ma gjej që ka të parukën. Ma gjej parukën. Po e ke grik të rrave. Ma gjej parukën. Nuk e di, pse, do më dhe më... Po ju keni shumë eksperiencë. A është me letër për para fjalimi publik, apo pa letër? Në fund, është mirë pa letër. Është mirë pa letër. Në finale, duhet të shkojnë vërtet ata të cilët e meritojnë atë. Dhe në fakt, unë e Matilda kemi eksperiencën ku pa letër mund të mbajmë edhe 3 orë transmetim të drejt për drejt, po kjo nuk vlenë. Po varet nga letra, Flori, mund të mbajmë emisionin Mirëmëngjes Shqipëri, po atje ti kompleksohesh, të zënë emocionet, harron gjitha fjalet. Edhe skualifikohesh. Dakor, dakor. Që nuk është për ne. Faleminderit shumë që ishit me ne në studio. Faleminderit. Juve dhe gjithashtu jeni të ftuar në finalen e konkursit, kështu që do jeni të ftuar të veçantë. Faleminderit. Faleminderit juve. Sukses.